Dëshira e fundit është një ngjarje vërtet nga Besim Dervishi. Ishte natë e athët, një natë sterr pis. Kish ditë që dërgjeje së mur nëna e shtëpis. As hante, as pinte, gojën kishte prerë. Me shenjave që fliste si klithma shqipesh në herë. Kish ditë që nuk pinte as ujin e ftohtë, me syt drejt tomorit malit babazot. Me syt drejt malit, si stërgjyshërit i lirë, donte pak dëbor prej shpellës së mirë. Qohu djal nga gjumi, se shkoj ora 2, fshiti që pallat, hapja të sy. Kështu i tha djalit, 13 vjeçar, baba i tij, duke e përqafuar. Dëgjoj, birim, ti sot nuk je fëmijë, unë do të nuk lëviz, duhet në shtëpi. Gjyshja është e sëmur në shtratin e saj, por amaneti duhet plotësuar, duhet të shkosh në maj. Në maj të tomorit sot duhet ngjitur. Do të shkosh patjetër, se je djal i rritur. Tek shpella e të mirëve do marrësh dëborën, pa ngrënë nga ajo gjyshja, nuk do të na jap dorën. Kështu është zakoni i lashtë që na thot Besimi, pa ngrënë pak borë tomori, ku nuk ka fundimri, nuk do dal shpirti kur në jetëve, duke ngrënë borën e mbëlsuar me mjaltin e bletëve. Ekziston legjenda se pleqt në këto anë do japin shpirtin borën kur ta hanë. Me sy drejt çukës do të japin shpirt, rrethuar nga fëmijët, do të shuhet si dritë. Kështu, djali vogël u hodh me vërtik, mori një balte, mori dhe një thik. Për të mbrojtur nga egërsirat ai thikën mori, drejt të majës unë gjitë, ku ka selin të mori. Eci plot pesor, kaloi poliçanin, eci duke sfiduar frikën dhe tufanin. As një klith mujku, jo, nuk e friksoi. Kaloi bargullasin si për një përroj. Kaloi pyllin e lajthive, afër kapinovës, tek burimi i vitalenit afër shpellës së mollës. Piu pak ujë duke u freskuar, përsëri për rrugë drejt shpellës së uruar. Kaloi pyllin e ahut afër pishës flamur, kur hyri tek shpella, me djers i shbërui, mbushi me vrapenën, me borë dhe doli. Në dalje vuri dorën si për një simboli. U nis me nxitim, me vrap në përmal, hamaneti gjyshes me patjetër do mbaruar. Në malin përballë, shpiragun me vija, që njeh legjenda edhe historia. Për luftën që bëri me tomorin vëlla, për një femër të bukur që quhej Kala. Atje dolën rrezet e para të diellit, o vuri re mëngjesin që papritur erdhi. Ndaj nxitoi ta të pjetë, tutje monopatit, dhe ja, pas një ore mbërriti pran pallatit. Gjyshja mori borën. Me kokë e falenderoi, mori 4-5 lugë, i futi në gojë. Hodhi tutje vështrimin në për dhomën plot. Babai shikonte me syt plot me lot. Amaneti gjyshes ishte plotësuar. Bashkë me amanetin ishte burëruar. Ashtu si çdo plak që jeton në këtë zonë, edhe gjyshja ime hëngri bor dodon. Hëngri bor prej mali, nga të perëndive. Pastaj shkoi pran tyre, shkoi pran përjetësive. Në malin ton që e njeh gjithë globi, pleqt kur do të ikin kërkojnë bor të mori. Çdo gjyshe që ndjen vdekjen, jo, kur si del shpirti, pa ngrënë pak bormali, që do t'ja sjell nipi. Çdo plak nuk jep shpirt pa hedhur syt nga çuka, kur në gjokë se mban mbështetur djali dhe çupa.
Çdo nënë a baba nuk do t'i tretin shekujt, nëse nuk do haj pak borë nga dishepujt. Kështu kalojnë vitet, si 5.000 vjet më parë, të gjithë që do të ikin kërkojnë borën në maj. Është shenjë për cjellje, apo një besim që më kujton gjyshen kur u bëra trim. Shpesh herë pyes veten, mos jam në përëndër, por e naj baltës qëndron ende në musender. Është kjo enë prej balte që më zgjon kujtime, kur bor nga mali i solla gjyshes time. Kanë kaluar vite plot 30 vjet. Ende në përbreza vazhdon ky amanet. Pleqt e të morit para se të vdesin me një lugë dëbore ne na përshëndesin. Nuk di, është legjenda që rri në Dodon, por mosha do ik, do vi radha jon. Emigrant larguar, mijëra kilometra, do kërkojmë dëbor si kohërat e vjetra. Ju që më lexoni, s'di më besoni, por për të kuptuar më shumë pyesni këtë doni. Kjo nuk është legjend, por shumë e vërtet. Bora e të morit është një amanet. Bora e të morit, bora e Dodonës, është një amanet që nga koha e Dianës. Bora e të morit, ku han perëndit, është ilaç i shpirtit që të zgjon gjëmit. Çdo dimër kur të vi dhe në fushë do bjerë bora, do hedh syt nga mali, ku 13 vjeç vetëm shkova. Çdo dimër me borë, ku do frys të ceni, shpirti saj në copa bore faqet do mi përkëdheli. Besim Dervishi. Lexoj Artemis Prifti.